بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله بدري متاكون الله عز وجل صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم وسيرا وقنقا يقول الله عز صلى الله عليه وسلم أطبعين لي جماعة أدوكاتا نزور يسن جوم كما فعلنا رسينا قلوما پر أدوكاتا أران يسن جوم عندي إذر قول الله كذبور أدوكاتا أزور يسن جوم كيف رسيت أسمتون قا أبو هريرة رضي الله عنه أشتغلتت حديث është vërtet po buhurera transmeton se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë ya qidu ash-shaytanu ala qafihi ra's ahadikum idha huwa nam thalatha uqadin utajjumi tuai shaytani lidh secilit prej jush nga tre nyje pas kokë dhe pas kokës dhe i frymë çdo njeri duke i thënë alejke leilun tawil farqut kena të gjatë lepra bin dhaka allah in halat uqadatan. Thot kur kjo njeri zonët nga gjumi, nëse përmend Allahun Azza wa Jall, atër i zgjidhet një njëje, e in të wabba in hallet o këdeten, e nëse pas përmendje se Allahut mër edhe abdes, atë i zgjidhet edhe një njëje tjetër, e in salla in hallet o këdeten, e pas abdesit nëse fal namaz, pra i zgjidhet një njëje tjetër. فأصبح نشيطا طيب النفس ولا وإلا أصبح خبيث النفس كسلان. فتيلي نسيبرم إذا برمت ترجرا بس جيب الجومي شوهة الجومي لونتور شفت مير ذا يقاتشم انرجي برادورين اجابرين سنجينة برا تمير شفت رورا بس نسى الزوال برديومي ذا نوكي برمت ترجرا a i zhohët në gjenjët e keqë shpirtërore, shpirt keqë dhe i plokësht për adhullim dhe për punë. Kjo është porosi madhore e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që transmetohet nga Abu Huraira, pra në lidhje me edukatën e zgjuarjes nga gjumi, duke e ditur se armiku më i madh i besimtarit është shejtani i mallkuar alaihi lana. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar disa masa preventive dhe mbrojtje si të mbrojnë prej ti, edhe Zoti Gjellewala në ka të reguar po ashtu disa gjera që në ruen nga kurthë ti. Pra të rësue ka thonë Allahu, inë shëtanë lëkum aduën, të të khiduhu aduën, inë me edu, izbulje kumë nga sëharu sëhirë. Me dhe të jetë të Allahu Azza wa Jall, është shëtani mallkuar armiku juaj, andaj merëni dhe trajtoni si armiku runi prej ti, nga saj, pra, e firë parire dhe që të gjemë prej të humburme. Disa do bingë nga kjo hadith e para, shqipe qartë vërtetimi i paluheshëm se shejtani ekziston. Pra nuk ka dyshim që shejtani edhe paria e gjinve ekzistojnë. Jenë krijesat e krijuara për zjarrit. Dhe Allahu Azza wa Jall e ka vërtetuar në Kur'an se ekziston. Pejgamberi alayhi salatu wassalam e ka vërtetuar se ekziston. Innahu yarakum wa qabihu min haythu la tarawnahum. Pra ai shejtani mallkuar ju shef, ai dhe paria vet. Mirë, po ju nuk e shihni ata. Andaj shejtani ekziston me parinë vet. Është galloj i xhinëve të krijuar nga zjarri. Andaj është armik i më i madh i përbetuar njeriu. Për atë arsye, për fat të keq, misticistët, filozofët e kështu me radhë, ata që thellojnë në budallakia, shpeshherë i gjejnë që mohojnë gjëra që janë ekzistente dhe ka urdhëru feja jonë që ti besojmë ato. Andaj, prane e vërtetën se ekziston shejtani edhe paria vetë. Për të arsye, njeriu është në dy luftim me këtë shejtan deri sa dalë nga kjo botë. Dikujt prej njerëzve, ndoshta edhe dikush fojza për xhallave të devijuar për arsye të caktuara ose për budallëqitë që tina ose për interesat e huaj, e mohon ekzistimin e shejtanit. Andaj vërtetimi i paluhatshëm se shejtani ekziston, kështu na ka thënë Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe vetë njeriu e vren gjatë jetës së tij një jetë të tillë. E dyta është, shejtani mundohet nga çdo kënd me kurthat dhe sytyt e tij ta devijoj birën e Ademit. Ukhruj minha fa innaka rajim. Wa inna alayki la'nati ila yawm al-din. Allahu tha del bi jannetit. Se te mallkum deri ditën e gjykimit. Wa inna alayki la'nati ila yawm al-din. Mallkimi çon bi deri ditën e gjykimit. Qala rabbi fa'dhurni ila yawm yub'athun.
Kale inneke minel mundarin. O Zotët jepën, afa deri kur ti në gjallë njerëzit, deri fundit e gjykimit, deri fundin e shkatrimit se i bote, Allah e të ti kia fat, je e fatizum, por, lërak rahmetit tem, edhe je i malkum, kale rabbi, lima guajteni, le guzegjinen në unë fillardhi, o le uvijen në unë gjmajin, illa i bade kemin humën mëkhlasin. Pas edhe që më përzone për rahmetit ton, du t'ja boj teshishme, teshme, edhe dunjan, edhe gjithë gjë, edhe ko mundu që të gjithë me lërgun nga rruga jote, illa i bade kemin humën mëkhlasin. Por pas, robëve ato që janë të sinqert me ty. Gjithashtu, Allah ja ka kthy përgjigjen dhe ka thonë lam lan minkum jahannama ejma'in. Pra, do ta mbushë xhehenemin me ju, nuk ka problem. Si janë dhurun njerëzit dhe e xhenet, Allahu azza wa jall pushteti Zotit është i njëjtë. Ai s'ka nevojë për adhurimin tonë. Ne jemi ata që kemi nevojë me adhuru Zotin xhelalu ala. Andaj pasuria Allahu pushteti ti nuk paksohet. Edhe nëse askush të fytyrë tokës, nuk ka dhuron Zotin xhelalu ala. Pastaj shejtani i mallkuar ثم لا تينهم بين ذيهم من خلفهم وعن ايمانهم وعن شمائلهم ولا تجد اكثرهم شاكرين اذا كون مندو ماكسيموم مي ديفو نيرز بارا دياثا سمايتاس مبرابا ديسا تي ديفيو كريت لا يثيري بالو غوستون برا الله اذا قال خذ منها مذموما مدحورا ديل بري رحمه التام برا ان شموار لام لان جهنم منكم اجمعين الله اذا مصاب مراكش بروبلم Të nëse kejtë devjojnë, do t'i denoj me gjëhnem që të gjithë. A në gjëhnemi ka vend, Allah i në rrugë. Pra shive qarë që shëjtani ka më mundu me gjitha mundësit, vetëm e vetëm me i lejthit njerëzit prej rrugës Allah të zërgjën. Do bi atë redë, shive qarë dhera madhe e namazit dhe abdesit. Besimtari, i ka dy armë forta për më mbrojt për cytjeve të shetani për nëmbuar dhe kurtheve të ti është qëndrimi me abdes shumicën e kohës dhe lidhja e zemër së besimtarit për qëremi për namaz. Dovija në katër kujdesi i veçant i pejgamberit së vëzrem që të delegoj sa për largë shetani në momenti ti, pra ka të regu masa preventive që a i mos tjetë afërtyre. Nësa e nuk dërzohet asë njerë, dhe sa ti lejtimi nga rruga Allah të zotë në gjëllë u alë. Do bia 5, aje që nuk i vepron këtë këshila, do tjetë i hutuar dhe për tasë gjërditës. Nëse do tjetë dikimin e shetonit e rejë lana, do tjetë shpit keq. Nuk do tjetë vëllën me po asë një punë. Do tjetë dikimin total në shetonit mëngun. Do bia 6, aje që nuk i vepron këtë këshila, do tjetë praj pikluar. Dhe jo i qetë. Dhe kjo vjen si pasoj e njëve që shejtani mallkuar ja ka lidh natën, tre njëje. Andaj për po të mos qenë ndikim të ti, për të qenë i fresk duhet për të të me i praktiku këto këshila. Për të ryshe, do tjetë besimtari për këllum, jo i qetë, edhe do tjetë i hjotuar dhe për tatës nuk vinë shfarë vojtë gjatë ditës, nëse nuk i ka vapru këto këshila dhe i ka tre njëje që ja ka lidh shejtani a lejnë e natën, aty në gjurë. E pesë nga vlera dhikit përmeni sa Allahot Azza wa Jall. Aty ku përmeni Zotit Gjellahu Ala, shëtan nuk ka vend. Pra të syje, ka thonë pika në sëmë, aty ku lecuar surja al-Bekara 33 natë, nuk ka vend në shtëpi për shëtanin e malkuar. Kur besimtari hynë në shtëpin e ti, përmeni Allahun, kur ha ushqim, shëtani është largë familjes e ti. Andaj, shëtani është largë dhikit ku përmeni Zotit Gjellahu Ala. Shifë që është vlera e madhe, e dhikrin për meja së Allahu të zëmqen. Dobija atet, u cek në hadith marja abdesit pas zhulis nga gjumi, por nëse njeri u zgjohet, do më thonë, i papas dhe nga gjumi nuk mi aftohet me abdes, por duhet me marrë edhe në gusëll. Dobija atet, falja e namazit pas abdesit është për qëllim dyre kate në afile. Për atësye, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i tha Bilalit, qka je të poti që nalët e gjenet, nalët në gjenet potin dëgjoj t'i halopa dek, dik tak duke ec. Tha ja Rasulullah s'gjë, por sa që marrë abdes kur se lopa i falë kjore 4 në file. Andaj nëse mërë herët abdes, para se ma arë në gjami namaz, a
Atëherë falit dy rekate dhe nesër për xhami dhe është të bërra. O thotë, nëse vjen xhami herët, hynë edhe I falit dy rekate pas abdesit logaritit se vapë me dy njete, edhe realizon shpërblimin e falis namazit dy rekate për xhami, edhe pëse të na ju mësu që vetëm ku shkoj sefë të xhami me I falit dy rekate. Ma mirë me falit dy rekate namazit xhami se sa në bërë muhabet. Edhe I aje pakin xhamis, edhe kish problem te Allahu azza wa jalla. Dobija e non ai qe vepron këto këshillë do të jetë I lumtur. Edhe I suksesshëm në jetën dhe veprimet e tij. Edhe ata këto gjëra duhet besimtarit të besojë mbit çon se ndodhin. Dhe çdo gjë që na ka lëguar Allahu I dërguar I tij duhet ta besojmë fuqishëm dhe ta fusim praktik, qase wa ma yantifu anil hawa inna wa in huwa illa wahyu yuha. Kë shokë juaj pejgamberi nuk flet nga mendja e tij, por ai çdo fjalë që fol është shpallje nga Zoti xhelleu ala. Andaj më neve ishte porosia pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku I dërguar Allahu ta tregon për edukatën e zorës nga xhumi, ka porositë së mund të dohet nga Abureira, se pejgamberi sa tha ja ti në shërbon wala qafir rasihalikum idha huwa na huwa nama thalatha uqad shaitani mawquan li utrenia prej sesit prej jush kok pas koke dhe I frin zonia kur ai bien me fled dhe I thot lej alejke lejnun tawi farukut fe in dhakar Allah in hallet uqda fe in tawadha in hallet uqda fe in salla iha in hallet uqda fe asbaha në shiltan tajibun nefs wa ila asbaha kabithun nefsi gëslam thot nëse njeriu kuzohet prej gjumit e përmend Allahun, atëherë zgjidhet yje. Në çonse merr abdes, zgjidhet yja e dytë, edhe nëse falet pas abdesit, zgjidhet edhe yja e tretë. Andaj I tillë zgjohet nga gjumi I lumtur dhe I gatshëm, I freskët për adhurim, gjallërim dhe punë, si dhe është në gjendje të mirë shpirtërore. Ndërsa nëse nuk I vepron këto gjëra, kurrë ai zgjohet në gjendje të keqe shpirtërore, shpirt keq dhe I plotë për adhurim dhe për punë. Dhe një që të tilë njerëzit edhe nga përgjësi e kini vrej kër I të gjumë prej gjumit. Dhe një se burë e shakë gjumë e vetë që gjumë prej gjumit shikim rolë që më të keq e shëpë që gjitha për I shkom të keq kur dhërëj që me përmejnë e lomë me marë abdes me I falë drekate e një nga vlenë se gruja që burë e saj nga se ne duhet të kujdesim për një tjetërin edhe ta përkutojnë me tjetërin se kemi një armik të përbetum e cili nuk zjedh a I madhje, a I vogël, a plak, a I ri, a I burë, a gru, a I munduat maksimalisht me dejun nga rruga Allah të zërgjën. Pra kjo është feja jumën e pasër e ndërshme, e dëlishme, feja cila nga ka edukuar të jemi pasër shpirtërisht, fizikisht, edhe nga ka mësu se kemi një armik madhë për betum, dhe betenja me të nuk përfundon dhe sa kemi gjahu, dhe normalisht nga ka sa mësu Allah të si përbrojt prej këti armiku, edhe në ka të reguar se cilat janë shumica e kurthëve të ti pra të shëtanit e mëlkuar. Zotin dhe mësof që të flejmë rahat, Allahu Azogel ja përmësof gjenjën e dyre që kam problem me gjumë. Zotin Zillewala I shërof muslimanet ku dhe qëmë që ata I e lërgohë gjdo brinë, kurse ata që I kam punë mirë me gjumë, Allahu I ashtohë për e qëtë dhe I abohë që ti gjumë tjetë I dobishëm për ta që të forcohen edhe të nesëmën të gjëbrojnë në punë edhe të adhërojnë zotë në tyre që të mëhane. Aja di mesinë, alhamdulillahi, rabbil alamin.